Përshëndetje shqipe. Jena rikthy me një video re me një Minecraft. Sot kena me lu një lojë me zemra dhe tjetrën pa zemra. Së më falë, sot kena me lu me pa zemra. E videon tjetrën, kur lujnë me Minecraft, kena me pa zemra. Te kjo loja. Dhe ta gjejmë një vend e ku është mirë, do me thonë. Edhe qype ko lulën burë, s'kum po kërë. E, ue, u e roshëm një shpi, dhe thu që ko? Jo bese s'ko, po të He gorë vuna. Sot, kena me shku me sa mujna të shaja. Të shkjo, që me thonë, malë, u, e kam një ide, që shme, u që kokë atje, pas ka ndreq një urë, ma pas ka ndreq mu, që të, cak, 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 bravo, Nili e nxoni venin e parë, dhe, shqipe, s'kum pas kohë për me bo video, që një 3 muj s'kum bo, S'kom pas mu e ko. E të në me hupa jo se s'po ti. Me hup me. O me nëse jam me zemra. Ja, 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 ja. A ne në dojka. Po hane për shka qanë. Shqipe kishim pru diçka të re, një kofsh e kishim pru zombi të ri. S'kisha po në korë. Hypa. Ata se këqyrë veç marrë një qips, shrinë dhe këqyrën. E, bani like, subscribe nëse do me ra me zemra qëtë. Në tjetër herë. Nëse doni, veç like, subscribe, që të kam orë dhe kam me bo. Ta maraj, ta bëj një shtrat. Që bëj që të shtrat. E po flej që të një 2 minuta që të. Nëse moj, veç për juve moj me bo pa reklama, që të lusem të lu, që për zëmë e kishim pru. Shumë fort e kishim pru. Skeleton, ka, u me të pu. Që ka?